qeveria fërkon duart kur rritet çmimi ndërkombëtar sepse rritet taksimi. Pra, rritet Do, shtetit... Rritet vëshë, ja shtetit. Do rritet TVSH-ja. Saktë. Çfarë bëjnë vendet e tjera, Italia dhe vendet e tjera kur ka rritje të çmimeve ndërkombëtare, shteti fillon dhe ul një pjesë të TVSH-s për ta mbajtur çmimin sa më pak të luhatshëm dhe e rrit atë kur nuk kemi më emergjenca ndërkombëtare për sa i përket çmimit. Kjo gjë nuk ka ndodhur.